Ama mu tash s'po më pëlqen nëse kanë loj mes Klodit edhe këtij. Okej, ama nëse nuk është loj, ti dej dje ke gjysma ime me të. E tash ti sot po kapësh me të edhe po sulmon që aty ku e din që i dhem, a di s'është, për mu s'është në rregull. Se ku e sulmoj? Ja di i pika ti, ja tha një dy muhabete, s'unë që tash ti rri me kushtrimin gjithë ditën edhe i them edhe nesër kundërshton jemi. Edhe nesër kundërshton kushtrimi diçka edhe unë e sulmoj kushtrimin ku e di që mundet më bo nervoz. Ku e di veç unë për shembull. Ose e di veç ti. Mund është me sulmu në veprimin që e boni, që qaj veprim nuk të pëlqej ty. Po jo me sulmu diçka ma fell, në diçka që ti një ditë më herët nashta e ke dasht qatë pjesë. Po kupton? Sikur ti nesër me bona veprim që s'më pëlqen, unë qatë veprim ta përmene që ke bo keq. Unë i thash ti, unë i kom marrë pishon atë natë që s'më nguti, kom ki thonë nalo. Ta kom bo lem kushtrim. A di sa s'më ka pëlqy vetja? Edhe ajo po. Unë e dita deri ku po don me shku që ky farë muhabeti. Bile aty në klip du që të kum kop këgja si eger kështu. Po nejse, në qasë rast ma mirë është ashtu me ndodhë. A din ma mirë është ashtu se sa me skalu, po tjetër sa në shone, se di pse Jo, e kum dit, Po, se na kem të najt. E kum dit që në të nuk kalon ma tej se sa që po. tendencë të na. Se na kem, unë e kjo Arditi, kem të najt, kem të kesh. Po. Po, si të marrë mo me labin, unë as mendim s'ja për të. Eksakt. As mendim s'du me japë mo për të. Mu kom vetëm për mendim, unë e thash s'du me japë mendim për të. I thash edhe Edit, do me thonë seni ma një pi seneve ma të mira që ka ndodhë pra unë, u konë të pjesa, ai dhe me çdo ditë po insiston për me bo debat me Edin e kështu, Labi, edhe në fund kur e vetën, a menon që Edi është lojtari i fort mrena, jo tha, mrena tha, jo tha, po jashtë është i fort. Come on, a veden tash ti ja me mu ja me Arushën, a den mos. Po që kjo është, se s'është koherent në menimet veta, a veden, as në veprime. Tash qa pi bjen kjo? Unë s'tash e po Edhe kur e vetën, falëm, kur e vetën Edin, qa menon për këtë sen, tha s'menoj bash hiç kurgja. Edhe tha veç e kam një propozim për me kthy Dolqen edhe shumë nice, Jam shumë sheri. Mas ne kjo tha, kini me pa pinesë me të kush jam unë. Me një ka një kam punë, me se cilin pyësh. Kjo këtë ndryshe në prime, a ki pa me mu këtë ndryshe si dhe këtë kryet prime, sa mirë, sa but, abdo këto, abdo ato. Në prime, ja nisëm sulmon, ti që ki përmen Serbin, ti që, shka më tha, ti që i ki ble votat, i kam ble punëtorët tuja votat. Lol. Lol. Jo bre, kjo është një farë mënyre qysh me të shtime menu, se për shembull edhe jashtë, dikush pilartit, dikush që rrin nashta me të shpesh, edhe veç me ta bo pilartit, hajt hajt, edhe çka drejt që u bo, apo den. Edhe kë, kam punë me se cilën kur që ish. Po s'farë. Veç me të shtime menu, çka pas, kur që. Gjithsesi ma i miri që tash po që gjatë ditës bën na hiq me najt bashk. A din? Duhet gjithë se cilin territorin e vetë. Edhe në fund, ki ma shumë. Jo, me di qa po ndodhë në shpe, a bedin se për që në shpe jena. Kisha kunën të najtë me kushtrimin Qa so jena dhe s'jena. Social. Qysh jem të najtë shtu si mas mirë ti që atje veç u kry një farë lluge që u shku edhe e shem prime pa ditë bash ish kur gjë. Po, amo pjesën që kena kalu për shembull ditë të para na dy non stop punë me ty, me ty, me ty, me ty, me ty, na s'kena ditë as çka të ndodh. Me laqet. Jo, po keq. Po, ajo shumë keq është. Dush me di qa po ndodhë në shpe. Amo tash është shumë nice, tash po më pëlqen, a din? Tash e këndon mund të thot dikush diçka për kushtrimin ose kushtrimi të vjen i thot dikush diçka dhe komentojmë, a din? Po. Edhe është shumë nice. Që në çështjen e lavit kjo ardhë më arët, në nxingin që po ta me bijën, e thot pse pju ka për femna, ti më the mu pse po ka për me femna. Po unë i thash, unë i thash ti se pate me bijën, as pak. Jo, më jo, as nuk shkova as me tendencë, as me sen, as me kurgjo. Unë tira, hajde një mam. Po. E ti pse me në një bre që jeton në mine? Po, ma merr menja që banorët këtu, kanë thonë, se di pse menojnë që une jam njeri tjetër. E menojnë që me qëta mujnë më më qitë nashta me bu në sene për Prime. A edhe me Nashta më s'kam po ma pasiv. Po dy si jo kështu nuk u pas raport mirë jem konë, për shembull me krejt. Unë për shembull si jo që po do jeni kon pak ma bedin me njëri tjetrin, unë jem konë qasi njëri, a i të ngu. Apo kuptan. Për që ata je kun qitë se cillit pa një, mos më lëmë keq, po... Se po interpretohet se kur i kështë marrë gjitha ti dhe s'po i jep. Sa është kushtrimi kështu? Nuk po më rrinte. Si... Si gjë. Po do edhe me ta dhejsë, shkrepës nuk kam. Po së një gjë, unë grimën, se kam të mish. Mos e le gatë, veç ka pak preke. Veç gatë, sa një bo. A vu me i çakmak të bushetit? Unë një thash që ti një 10. E veç ajo u konë arsye ma mërmanja. Të është kam pas qef më pa ma edhe në qysh më i me konën e ndryshe, apo dhe. Unë e kom thonë fillim, unë asë njerës s'kom me sforcu sene. Nëse vinë, vinë, nëse s'vinë, s'vinë. Me zërë, unë kur gjë di që s'shkon. Jo për këto, për për kur gjë njetë, unë nuk e ndryshoj njërin që jam unë, apo dhe. S'ma jonë në pikë të fellë të me shku dikujna veç pa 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 pa, jo. Nëse vinë, mirë se ardhën, në këtu bile asnjëherë nuk refuzoj me jep menimin tem për çfarë do lloj çështje të koftë. Me gjirë. Na, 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 na. Edhe zoti nuk ka harruar se jam rob Plurit të bardhë. Ditët e Po më duket, nuk po është puna veç të domestosi, po edhe çfarë do lloj që se tjetër që po ka është me era, vetëm detergjent, momentin që po, po munon fort, si që shto direkt, Jo, veç në sobe të një shumë. Po thu që për që ata. Si që shto është njëta ndjesi kur e po të me domestos. Që për sa pozitiv.